Çdo gjë po bëhet gati. Edhe 5 dit në ndajnë nga përvitori 14 i pavarësisë e Kosovës. Vece për televizionin Klan Kosova është face to defesht, me që shënon edhe 13 vjetorin e themelimit. E për këto dy gëzime, shikuesve do ju sjellë një koncert të këngëtares shkurt të Feiza, të realizuar në Klan Arena. Është një ndjenjë e jashtëzakonshme, kur këto ditë janë ditë veçanta, ditë feste që ka përjetu populli ynë, këtë festë madhore, mas shumë sakrificave. Tër kjo punë po bëhet edhe falë kompozitorit Florent Boshnjako. Jemi të mundu me vazhdu traditën që për festën e pavarësisë me sjellë diçka të jashtëzakonshme. Si vjet kemi vendosë ta kemi artistën të mrekullueshme zonjën shkurt e Feiza. Një realizim i tillë me rreth 40 instrumentistë për artistën është ndjenjë e papërshkrueshme. Unë po njihem shumë mirë që do të kem rastin që për ditën e pavarësisë Kosovës të shfaqim një koncert ashtu siç unë gjithmonë e kam ndëruar. Krejt për fond, kompozitori ka disa fjalë për adhuruesit e muzikës së Mirëfillt Shqipe. Që janë i koncertin e zonjës shkurt e Feiza me 17 shkurt në Klan Kosovë.